sepse këto duhet shohë gjykatën kushtetuese. Në këtë vështrimin tuaj i shërben ky draft? Ka një problem për atë vërmë. Dhe a bëri mirë Albin Kurti dhe a bën mirë Albin Kurti që nuk e pranon? Ka një problem zoti Kurti për të qëndruar në atë kadencën e mirë, domethënë mbas planit franko-gjerman, që është plani real që u vuke marrveshja e Brukselit dhe pastaj u përcon në orë. Ai donte të tregonte predispozitën e mirë të tij dhe të Kosovës. Po. Dhe me këtë ka bërë lëshime edhe për sa i përket draftit të paraqitur. Por sa më shumë afrohesh kohë që të mbaron mandati, sa më shumë shtohet presioni dhe presioni që është zakonshëm. Tani presioni më i madh është ajo që thot pak më parë zoti Ramabaj që shqetësimi madh është me atë që mund të ndodhi prapë në veri, që mund të vi prapë plani i ndarjes në qoftë se vjen zoti Trump. Dhe duke i futur këto një ekuacion të madh, realisti duhet të jesh shtetar dhe opozita kosovare duhet marrë dhe ajo përgjegjësitë veta. Dhe ju keni të drejtë për këtë kur thoni që po mirë këtë draft, pse e vonuan kaj shumë? Ky është problemi shumë i madh, sepse për agendat e brëndshme, ti sakrifikon realisht të ardhmen e problematikët Kosovës dhe për hirtë të kësaj të themi element. Kosova me Shqipërin ka ngati një vit e ca pa mardhënje. Ju e dini që shteti shqiptar, Ministria Vete Jashme, ka pasur komision ad hoc përsej përket asistencës së Kosovës me për antarësimin në Këshillin e Evropës. Dhe vetëm para dy ditësh, zëdhënësi Kosovës i është drejtuar Shqipërisë për ndihmë. Të gjitha këto tregojnë normalisht që mungon kjo statura shtetare. Dhe këtu futen gjitha, do më thënë, nuk mund të quash të mirë apo të keqë, po duhet ngrijet, do më thënë, zoti Kurti, sepse për balë ka një Serbi që është jashtëzakonisht agresive dhe mbi gjitha. Serbia është vazhdimisht e mikluar dhe me çfarë shikohet do miklohet sërish. Unë kam frikë madje se në të ardhmen e afërt, Serbisë do hiqet dhe kushëzimi i kapitullit 35 për anëtarësimin Bashkimin Evropës. Duket sikur Bashkimi Evropian sikur e lut Serbinë që ajde një anëtarësor. Pikërisht, kështu si e thoni ju, zoti Andoni, duke patur parasysh një Bruksel të tillë, Bashkimi Evropian që i lut Serbisë dhe që i qëndron kaq butë Serbisë, përse Albin Kurti duhet i plotësoj tekat Bashkimit Evropian ose duhet i bindet presionit të Bashkimit Evropian dhe duke patur parasysh standardin që ai mban ndaj Serbisë. Kjo është një sens i gjithë publikut që është pranë zotit Kurti. Por nga ana tjetër, ajo që nuk është me zotin Kurti është kjo që ju e dini që shteti amerikan, jo thjesht nga politika jashtme, pa agjencitë e informacionit që kanë ata dhe të inteligjencës, janë të shumëllojshme. Thjesht i kërkohet që të jetë në akordancë me ato, sepse shteti amerikan jo vetëm e ka asistuar, jo vetëm është kumbari i pavarësisë, por shumë momente ka ndihmuar edhe për dokumentet e Kosovës. Dhe Kosovës i duhet një ankorim në një liman ku të ndërtoj narracionin e vetë. Po ka një problem, se sa më shumë kalon koha, ju e dini që politika amerikane është një politikë që mirëfilli shkon mbi parimin e pragmatizmit. Dhe ju e keni parë që ata janë gjithmonë më mirë dhe me serbët sot. E kjo është një shqetësim shumë i madh. Dhe këtu po ju them që i vetmi element që ne mund të flasim dhe mund të debatojmë është kjo. Për çështjet e Kosovës, politika e Kosovës, e tha zoti Ramabaja, unë ju thash pak më përpara, duhen vija të kuqe, duhet të jenë me një zë. Çfarë do që të ndodhi përballë Serbisë, duhet të jetë zëri i përbashkët që cili do ta thotë të ketë mirëkuptimin kolegjal të gjithëve. O në përmjet një komiteti, të themi, mbi partjak, ka format ndryshme kushtetuse për të bërë diçka të tjetë. Sepse në formën si po zhvillohet, unë personalisht kam frikë që Kosova mund të përfundoj si një Tajvan në Europë. Dhe kjo është shqetësim shumë i madhë, do më thëmë, për të ardhme në saj.